Po vazhdojnë le të themi mbrojtjet e artistëve dhe organizatave të tjera në krah të lumit Vjosa me qëllim që të bëhet park kombëtar dhe pikërisht me këtë qëllim është organizuar edhe për sonde një koncert pra në mbrojtje të lumit të Vjosa që do të mbahet dhe nis në orën 18:00 në TPL. Në lidhje me këtë koncert ku janë të ftuar disa prej artistëve më të njohur dhe që ndër vite kanë kontribu në këtë çështje, kam Besiana Guri nga Eko Albania dhe një prej artisteve e cila do të performojë sot dhe që gjithashtu kemi nderin që kemi në emisionin tonë, Elina Dunin. Përshëndetje, faleminderit shumë që jeni me ne. Përshëndetje. Pra, jemi pak orë për para koncertit. Si janë emocionet e juaja, sepse di që është punuar prej kohësh në këtë koncert? Sëpari jemi shumë të lumtur që po rigjehemi të gjithë artistët mbas 5 viteve. Dhe së dyti që jemi në këtë natyrë kaq të bukur, të mrekullueshme dhe unike të Vjosës. Kemi emocion. Shpresojm që do vinë sa më shumë njerëz që ta kenë mundësinë të njihen së afërmi me Vjosën. Për shembull, unë s'kisha qenë kurrë në Vjosë, era parë që erdha ka qenë para 5 vitesh kur filluam pikërisht ne të aktivizohemi për mbrojtjen e saj dhe është një vend vërtet i magjikshëm. Elina, për ty si ishte Vjosa, sepse di që ke kontribuar prej vitesh, megjithatë të tjesh aty edhe ta shohësh por nga afër ta shijosh? Po e shijojmë, është Vjosa, është natyra, janë njerëzit, është ushqimi, janë këngët, domethënë është gjithë një kontekst i cili është shumë i bukur dhe interesant dhe jemi shumë të lumtur që jemi këtu. Doja dija pak edhe përshtypjet e Elinës. Si ndihet Elina tash në prag të koncertit, në një ngjarje për cilën edhe ajo vetë ndër vite ka kontribu në karrierën e saj? Unë jam shumë emocionuar. Po, unë nuk e di nëse po më dëgjon Elina, do doja dija përshtypjet edhe të Elinës në këtë rast. Po, Elina po flet. Elina ka 10 minuta që po flet. Po, vetëm Elina po flet. Po. Në fakt do ja thoja të Besianës në rastin tjetër. Besiana në këtë rast, cilat janë dësha, le të themi pikërisht emocionet e saj si Eko në tani kur janë pak ku prej koncertit në cilin le të themi është bërë një organizim prej kohësh. Po, mund të themi që ethe kanë filluar që në mëgjes, emocionet janë të një taja. Knajësia ka të të gjithë në madhe dhe sigurisht të gjërojmë që të njërës në mështesim, një të të gjojnë koncertin në një të kohë dhe të knaqen, të gjojnë të kohër dhe të përgjësoj për rëndësim e projtë të vjosës dhe të ta njohin në të vjosën për ata që nuk gjerë parë, për ata që gjojnë të mundësi edhe për të parë dhe për të vizituar të gjithë zonën e Vjosës. E kuptoj. Nërko, kam parë edhe në bazë të disa postimeve që janë në rrjetet sociale, që tashmë është një mundësi e mirë për të komuniku edhe për t'i marë gjitha informacione që janë bërë organizime edhe të transportit, pjesëmarja gjitha atyre që duan të ndjekin këtë koncert është falas, janë bërë gjithashtu dhe mbledhja e një numër të konsiderueshëm të nënshkrimeve që është pikërisht në mbrojtje të lumit Vjosa, apo jo? Po, në fakt për pjesën e koncertit jemi munduar që ta lehtësojmë pak pjesëmarrjen e njerëzve që duan të vinë, edhe për këtë kemi vendosur transport falas nga Tirana, i cili tashmë është rezervuar i gjithë, njerëzit kanë shkruar shumë interes dhe ka pasur vërtet shumë kërkesa. Ndërkohë dhe mbështetja e publikut është treguar, siç e përmendët edhe ti, ne kemi një peticion online i cili ka marrë firma. Një peticion ndërkombëtar që sigurisht pjesa më e madhe janë shqiptarët që duan që Vjosa të shpallet park kombëtar dhe janë pro mbrojtjes saj. E kuptoj. Elina, duke qenë se e përmendë që jeni bërë bashkë pas 5 vitesh edhe me disa prej artistëve që ndoshta edhe koha, edhe puna, edhe distanca që duke qenë se jetoni jashtë Shqipërisë,
si ishte të riktheheni edhe një herë, le të themi edhe sidomos pas ndarjesave të pandemisë të jeni përsëri bashk edhe të ndjeni edhe një herë emocionet e publikut shqiptar. Çfarë janë emocionet tua? Spari është një lumturi që po rigjendemi bashk, sepse jemi si artist jemi edhe shumë miq. Na pëlqen të rrim bashkë, të këndojmë bashkë, të hamë, të pimë bashkë, të mësojmë është kjo, si të thua, festa e të qëndrit bashkë. Gjatë kohës pandemisë ka qenë e vështirë për gjithë ne. Dhe së dyti ta rigjejmë publikun shqiptar dhe ta rigjejmë anash një kauze të cilën shpresojmë që do ta fitojmë së shpejti. Dhe unë besoj gjithashtu që shpalja e Vjosës si park kombëtar, duke qenë lumi i fundit i egër në Evropë, është një precedent, domethënë për gjithë Evropën. Nuk është e vlefshme vetëm për Shqipërinë, por është për gjithë Evropën dhe është një shenjë shumë shumë e rëndësishme, në fakt për gjithashtu për të ardhmen. Për të ardhmen e këtij kontinenti e kësaj bote. E qartë. Nuk u besoj ana të flasim pak edhe për artistët e tjerë, sepse e kemi Elinën në këtë lidhje të drejtë për drejtë, megjithatë janë edhe disa të tjerë që do të performojnë sot përpara publikut apo jo. Po, e vërtet është një numër i madh artistësh, të gjithë artistë të mirë njohur, të cilët na kanë pushtet për vitesh, janë Eda Zari, Pashme Elinën, Lashenti, Shpateta, Susi Kupilmi, Nukentu Stefa, Kërjan Lina, grupi i Disa Polifonike dhe Telena. Linda Rukaj, DJ Kull, vjetë shumë. Dhe pa tjetë që do tjetë një qesë të mande, me performansën që ata do të bëjnë. Dhe sigurisht që të të vedem gjithë të magnitë, dhe përshu që shpesojnë që të knaqenë. Kështu që në qofë se ka dëgjues nga Kosova që duan të vinë, mund të nisen në qytetin dhe do arrin në kohë për koncertin. Po, koncerti fillon në orën 6 në mbrëmje. Sot dhe vazhdon deri në orën 10:30. Është hyrja është e lirë për të gjithë, pra do të bëhet në shesh në Tepelen, në sheshin Lord Byron, kështu që janë të ftuar të gjithë që ndoshta e morën vesh tani si bashkojnë koncertin. Në fakt, ne edhe dje në kuadër të programit mëngjesit i kemi dhënë këto detajet rreth këti koncerti, kështu që edhe sot ja dhëm një vëmendje sigurisht të merituar, edhe duke qenë weekend, nesër e diel, shumica ka pushim, kështu që një opcion shumë i mirë edhe të vinë edhe të kontribuojnë në këtë kauz kaq të rëndësishme dhe mbi gjitha të dëgjojnë artistët ndër më të mirët që i kemi në trevat shqiptare. Ju e pash në rrjetet sociale që e keni konsideru këtë si një hap larg le të themi vendimit në cilin jeni në kërkim. Çfarë janë le të themi opinionet, çfarë si është atmosfera, a mendoni se do ja dilni? Po, e kemi thënë që jemi një hap larg sepse jemi arritur diçka për Vjosën. Vjosa tashmë është një zonë mbrojtur, është park natyror, megjithatë nuk është ajo shkallin park kombëtar, ndaj kemi vetëm një hap, që shpresojm që ky hap të përshpejtohet me ndihmën e gjithë artistëve dhe me ndihmën e gjithë publikut. Dhe ku në parkin kombëtar të Vjosës patjetër të përfshihen edhe lejet e Vjosës shumë të rëndësishme, siç është Franca, Shushica, Adrino, të cilat në fakt cilat Vjosa nuk do kishte kuptim, nuk do kishte më ky i egër që rrjedh ende i lirë në shtratin e tij. Kështu që përsa e përket hidrocentraleve, kemi menaxhuar, kemi mundur të ndalojmë dy projekte të mëdha në Vjosë. Hidrocentraleve, le të themi, drejtë një shile edhe mbrojtjes së saj, dhe të njëjtën gjë po mundojmë të bëjmë edhe me tekët e Vjosës. Prandaj themi që jemi vetëm një hap larg dhe shpresojmë që ky hap të jetë shumë i shkëlqyer. Gaç, Elina, di se do të jesh e shoqëruar në performancën tënde sonte. Më tregon pak për pjesën tënde artistike në këtë koncert. Tërë, unë do t'jemi shoqëruar nga kitaristi londinez Rob Luft, me cilin kam tashmë disa vite që luaj, dhe do këndojmë këngë të ndryshme të cilat i kemi përpunuar nga trevat shqiptare, do këndojmë gjithashtu 2-3 kompozime. Më thëmë është një mix si që është dhe repertori jonë i cili përbëhet
vet, nga këngë folklorike, mes dheu, edhe nga kompozimet tona originale. Dhe po, është një projekt shumë i bukur, po përgatisim albumin ton të dytë bashkë, il pari ka dalë në nëntor të 2020-s, quhet Lost Chips, dhe këtë verë shpresoj që kemi albumin e radhës bashkë me Rock dhe sa muzikantë të tjerë. Por gjithashtu kemi edhe 2-3 performanca kudo jemi më shumë këngëtar bashkë, disa surpriza domethënë që po i përgatisim. Mjen shumë mirë. Besoj se edhe sonte do kaloni shumë mirë gjithë ju që jeni atje, gjithë publika që do vi edhe do ndjek, edhe do të shijoj edhe pajmet magjepsëse që ofron Lumi Vjosa dhe Tepelena në këtë rast. Dhe unë ju falenderoj shumë që sot në këtë ditë që është ngarkuar dhe me emocione për ju në gjithë të kohë për programin tonë të mëngjesit, edhe ju dëshiroj një ditë sukseshme. Faleminderit shumë që ishit me ne. Faleminderit, faleminderit gjithë mirat. Gjithat mirat edhe për juve, përshëndesim edhe gjithë artistët të cilët janë gati për performancën sonte. Ndërkaq tani